8 mesela son şeyde 7. Son tamam. Yükselen dedi ki sen bu an değil başlaydı ya polisi ya da bıraktı. Po kur është vasi? Kur është vasi? Strongë e jetë. Po ishte mirë nga qendja mendore? Po, ka qenë mirë. Ka qenë mirë. Jo çfarë keni? Ne kemi kushërinë jemi. Kushërinë jemi. Jemi kushërinë, fisë jemi kushërinë. Kishte probleme po, në Korani? Diska... Tani, kur ndodhe këto, a i sakti, ishte amam në... Po, fisë, edhe kalon pas, e kalon. Ishte në punë, punonte? Kishin ekonomi? Po kurohej më përpara. Jo. Dhe çikë ekonomia e shumë dobët. Vesh po shpida atje thotë suri sot e 50 vjet i tërë apo vut diçka. Ja pyesi vllai. Pyesi më vetë. Smoj. Është më zgjidhje. Më zgjidhje. Çfarë ndodhi në shpinën e vllait tënd më? Çfarë kanë dhënë ti ditë unë? Ju zdi jepën edhe ka shpi aty në shpinë më tani dhe më lëndruan mua. Hajde se ish bërë diçka këtu. Po si shkon të ytë vëlla me gruan? Ta shi që të temi se ti jo. Ti goca për mota që të temi. Familjar me, familje, shon, jo ti për humi, unë për ti, jo s'kemi këte, s'kemi atë, se ishte që ki dobë me ekonomia. Probleme që dhe probleme këshu, jo s'kemi këte, pa s'kemi atë këto. Unë si vëlla i ma, nuk kam dyrje. Ka ushtruar dhe unë taj gruas? A, unë nuk e, jo më qaj, si unë, për ti që për dhe unë, do... Dhe ishte ma, do kështë harte unë ajo si me madhë, se unë jam me madhë nga këta, e jemi pesë një këta. Unë nuk dike. Armën me leje kishte vlaj? Unë dike ka pas me leje, po tha një e këtu në këta. Nuk delë sistem, tha, da ka pas me leje, po ka pas të shumë të vjetër, ka vite që kam blerë, e ka blerë. Armën, po... Po nga ana psikologjike... Nga ana psikologjike si ka qenë vlaj juaj, a kurohej? Jo. Ke vënë rendo një shqetësim të ti, ndryshe nga sjellja? Dhe që kërë e thamë, tërë njëzit, pi nëj dopje dhe nëj tekje, apo nëj pi kraki dhe mund të pinë dhe mund të kënë dronë e lakë kërë kam pirë, po tjetër me unë zdike. A e kode fund edhe rakine për të da, se di një se dhe kushurin jemi. Kode fund se u ke shpangu dhe rakisë, se shumë gjera. Se për i bëndëm të ndër? E punë sëmur ka të një qenë, o gjatë, punë të përreza, të mirë. Po, edhe të berin, punante. Edhe të shumë në punë. Qare keni juve? Robin tonë kemi po shojemi botës vjen. Tërë që kemi ardhur, që tërta që kanë ardhur në zonën, tërta që kanë ardhur në erën. Ja dhe që kushuri ka. Si e morët vesh ju? Si ndodhi? Ja, ti e thuj, ti e thuj unë. Suni. Të erdhi nipi? Po, erdhi, jo, nipin e lëmëra unë, me thënë drejtën. Nipin, qurin e uajnë dhe lëmëra unë, sepse më lëmëra një dhe tjetër që ka shkun të afer. Po. Një dhe me të. Brahimi? Po që ndyrë zhullë bam, me telefon më, edhe ke nume nari, kam të shumë. Nua nari ku e e, po pi kafe dhaj, lere ka dhe në vrapë hajitu. Kërë dhe qurin në vrapë, që ndrojtë lesa ime, që ke e gjajet e, ik një të shpijet.